Në kishën Apostull Pavli, shën Asti në Durrës, është kremtuar sot e diela e parë e kreshmës e ortodoksisë. Besimtarët e krishterë ortodoks, sapo kanë mbyllur javën e parë të periudhës së kreshmës, të dielën e parë të kreshmëve, e cila quhet e ortodoksisë. Kisha e shenjtë jep dy mesazhe shumë të rëndësishme për këtë ditë. Mesazhi i parë ka lidhje me pjesën e Ungjillit të Sodom dhe është festa. Zoti Krisht i fton njerëzit ta ndjekin atë në mbretërinë e tij, por dhe besimtarët duhet të ftojnë njëri tjetrin në besim. E diela është dita e Zotit dhe të gjithë duhet të falenderojnë Perëndin për të gjitha bekimet që na jep në jetën e çdo njeriu. Mesazhi i dytë janë ikonat e shenjta dhe rëndësia e tyre në adhurimin e krishterë ortodoks. Ikonat janë si një dritare midis tokës dhe qiellit, midis hyjnores dhe njerëzores. Ikonat krijojnë kushte dhe një ambient të përshtatshëm për të lutur. Ikonat janë ungjilli, të cilën mund ta lexojnë edhe një fëmijë që nuk di ta lexojë. Ato janë të lidhura ngushtë me mishërimin e Zotit Jezu Krisht. Besimi i krishterë ortodoks dhe teologjia e kishës mëson se adhurimi i përket vetëm Perëndis, Triatit, Atit të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë, ndërsa hyjlindësen e të shenjtë dhe të gjithë shenjtorët të krishterë i nderojnë. Gjithashtu kisha, nëpërmjet teologjisë, i mëson besimtarët e saj se ikona më e rëndësishme nuk është ajo e bërë prej druri e bojrash, por është qenia njerëzore e krijuar sipas ikonës, imazhi të Perëndis. Çdo njeri është një ikonë gjallë, prandaj dhe besimtarët i nderojnë dhe i respektojnë ikonat e shenjtorëve, por në radhë të parë të krishterët ftohen të nderojnë ikonat e gjalla, të respektojnë të gjithë njerëzit pa dallim race, gjuhë, kombi apo feje, vazhdim të lehtë e të mbarë të kreshmëve. Ky ishte mesazhi i përcjellë sot nga kisha Shën Asti në Durrës.